E falenderojmë Allahun Gjeleshanu, krijuesin e gjithësisë, për shëndetjet, salavatet, selamet, ja dërguar me dashurinë e Allahut dhe dashurinë e Muhamedit alayhis salam. Familjes së tij, shokëve të tij dhe gjithë atyre që ndjekin rrugën e tij deri në ditën e fundit. Të nderuar vëllezër, njeriu ka natyra e tij është i tillë që në diçka që e ka vazhdimisht. Në diçka që e ka vazhdimisht. Edhe e merr ato pa ndonjë mund prej tij, pa ndonjë kompenzim material. Edhe e ka të vazhdueshme, arrin në atë gjendje shumë shpejt që nuk ja din kimet, nuk ja din vlerën. Zoti na ruaj, ka prej tillëve, prej njerëzve që arrin në shkollën më të rëndë, e që Zoti në Kur'an ka përshkruar ku ka thonë innal insana li rabbihi lakanud. Njeri, Zoti mos ta bëj petive, ndaj Zotit ti është mos mirënjohës, jo falëndërues. Fjala që Allah ka përdorur në Kur'an këtë termi kanud, është për qëllim ai i cili ka të mira pa hesab, pa llogari, por për shkak që ndonjë fatkeqësi ato i numëron. I kujton vetë këqija. Ndërsa të mirat që i ka të vazhdueshme, ato i harron. Allah inshallah s'na bën pikë këtij lloji. Po inshallah na bën atij lloji ku Allah inshallah ka thonë muhkarin në ibadi shkur. Pak për vetmi ka thonë Zoti janë falëndërues. E të e po situate në gjendjen në cila është të zotru në vendin tonë, po dhe në njerëzimin përgjithësi. Prej që ka fillu kjo sprovë që jem ka sprovuar, e të që lusim Allah me kalu, me morfën, a jem të e ndi vlerën, a jem të ati të rëndësien, peshen, e shëndetit që jemi shnosh, e të sigurijës që e kemi pas më herët, e që tash nuk është, se të kufsha në sigur, të nuk të kufsha i goditur me ndonjë sprovë, ose me sprovën që jem të balafashu të virusit, nuk e ki sigurin me dalë se duesh me marrë masa, duesh me urujt, atje ka rrezik, duhet testit, duhet ajo, duhet kjo, dhe thotë nuk ka sigurin. Nuk e kema sigurin që e këna pas më herë, që e ka në lirë. A pe kuptojnë hadithin e pejgamberit ai sa ku ka thonë, kush zgjohet i sigurt në shtëpinë e vet. Shtëpia e vet e ka dhe kuptimin në lagjën, qytetin, vendin që na tash jemi këtë ditë të e kalu sprovën tjetër me vëllezërit tonë atje policinë që janë në vit frontit, që lusim Allahun Gjeleshanu me i rujtë, mos me ndodh incidente, por kemë këtë preokupime, kemë dërtë, se secili kemë familjarë, dikon ato. Janë njerëz tonë, janë vllazët tonë. Është një ngarkesë, nuk është siguria në nivel. A pendim to. Për thëtë pejgamberi sa ku zgjohet i sigurt në shtëpinë e vet. E din që s'ka rrezik këtu. Edhe është i shnuar në trupin e tij. Është i shnuar, quhet elhamdulillah shumë mirë. Edhe ka ushqimin për një ditë. Veç për një ditë. Thëtë pejgamberi sa është sikur se ju ka dhënë dynjën me këtë çapon. A pendim këto? A pja din vlerën kësaj që jemi që në qosh në sabaj, alhamdulillah qosh pa problem, s'ka nevojë kërkon me thirr dikon në orë me të ka për krah me të qumë, livrit, bon ushtrime, të na onë t'i ishnush. Pja din Zoti që shyrin të edhe me thonë alhamdulillah. Për këtë ka thonë pejgamberi sa me ka përjetu këtë dëmtia dhe ka ditë vlerën e saj. Për këtë e ka falendëruar Zotin vazhdimisht. Edhe jemi të porositur që na në dhikrin për kujtimin që e bojmë mëngjes dhe në mbrëmje. E kemi atë disa lutje, ku pejgamberi sa më shlut, ka thonë Allahumma afini fi badani, Allahumma afini fi sam'i, Allahumma afini fi basari. O Allah, më jep shëndet në trupin tënd. Çdo ditë lut pejgamberi sa, sabah akşam. Ka ditë vlerën shëndetit, që nëne edhe të shumë prej neve nuk ja dim. Menon që kjo është rezultati i ushqimit që ne përdorit shëndetshëm me kutadim në gjona tjera. Pejgamberi ka thonë Zot më jep shëndet në trupin tënd. Më jep shëndet në pomorit tënd, më jep shëndet në dëgjumin tënd. Ndash me ditë vlerën që e ki, ti nuk e din pa hut.
Edhe për çudi që nasë njerëz gjithmonë i lypëm ato që si kemi. Ankesat e kemi për ato që nuk i posedojmë, ndërsa falenderus jo për ato që e posedojmë. Ato që si kemi, ato i synojnë, për që ato ankesat vazhdueshme kemi. Ndërsa ato që i kemi, që të regon një rast, një pasionik i madh, për shkak që ka pësu aksident, ka meti pale vëshëm, edhe ka marrë një njeri, cilën e ka shërptor, shofer, midhanëshqe, edhe njënat pejnet më thërë, e ka kop nevoja me e kru shpinën, po i pale vëshëm, ju ka dhimë me quat shërptorin, se gjithë ditën shërbim tina, ju ka dhimë ja për gjumë, edhe thët një fjallë, pasunit modhe në gjirodogarit bankare, pasunit modhe, thët me pas mundësi që me dorën tem me kru shpinën, ketat pasunit që e konë banke kësha. A dikush të edhe që i ke mundësi, a mi leviz dur, edhe qatë kish nevoj për shërbime i krymë verë, këto si adim kemeti, na synojmë diçka qatë, dikush e ka e neve në doke që ja i ka tënë të në s'kem kurqë. E pejgamberi a.s. kuptimi hadithit, pra kur qohesh prej gjumit, kur qohesh prej gjumit edhe sheh veten që je i shnush. I lëviz trupin, i lëviz durë, gjymtyr, të flet, sheh, ndëgjon. Ka thonë pejgamberi sallallahu çdo subhanallah është sadak, çdo elhamdulillah është sadak, çdo tekbir Allahu akbar sadak, çdo Allahu akbar që të sadak. Me urdhëru për të mirë sadak, me ndalu nga e keqja sadak, se vak me fillim. Ka thonë pejgamberi sa aty të regoj për diçka që i përmbledh gjitha këtu. Pejgamberi sa ka thonë për çdo nyje në trup, për çdo nyje që ku thehen të gishta, çdo nyje në trup që e ki, e që janë 360, ka thonë pejgamberi sa çdo ditë duhet me dhënë sadak. Çdo ditë duhet me dhënë sadak për tu. Kush jep 364 në ditë, shamë. Ose 360 centa, jep në çdo ditë. Nuk jep. Ka thonë për këto këtë duhet çdo ditë me dhënë sadak. Ka thonë me 2 rekate namaz, që i falni namaz paraditës, namaz duha, i jep në çdo 360 sadaka për trupin e ju që e keni shëndesh. Mësoni me kom falendërus për ato që e ki, mos e këshër të ai tjetër që ka, po këshër e që ti e pasonik i madh. Se ai kënë gjende për një lëvizje dorës me kru shminën e vetë me dhënë miliona që ka në gari. Po s'ka mundësi. Ati e i lëviz që tëna të ka dhënë Zotë i thuj e në këmë dhe villa. Dia verën, dia shëshyri. Harun al-Rashidi, kryetari muslimanëve, edhe pushtet madh ka dhënë. Jo veç një qytet, një shtet. Po shtete e shtete i ka administru vetë. U kam pushtetari madh. Edhe një ditë, lyp prej një semakit i lyp një gotë ujë. Edhe a i tuja që gotën në ujë, thëtë, o kryetari musliman, o pushtetar që e ki gjatë këtë pushtet. Thëtë, me kanë rrezik të rjetë, s'ki ujë me pilje, i shkretim, s'ki kur farburim. Sa i kishe dhanë, thëtë, për që gjysë gotë ujë, vetë gjysë gotë ujë. Ose këtë gotën, për që të osaj që do të gjysën e pasunisë e kështë do, me kanë rrezik për jetë. Masit e pishtë, por nuk mundesh me e qitë jashtë. E që këto, mos me mujtë me dalë, me kry nevojë fiziologjike, e dim veç ata që janë sprëmë. Qka është? Qfar një meti është, ai që nuk ka probleme, edhe qfar mundime është ai cili nuk mundet me dalë. Ta qa kështë e bu thjesht me të rreziku jetën që kjo që s'po mundesh me dalë jashtë. Ta e kësha dhonë gjysën e pasunis tjetër. Tha qa vrim pushteti i cili për një gotë ujë të shqitet. Gjatë këj pushtet, po shqit ka për një gotë ujë. Aja din vlerën. Për këtë Ebu Bekri Allah që ofti knasër me thëtë, sa her ka hi, edhe në detajnë më të vogla, që edhe na këtu s'jem falendru, dhe këtu s'na bjen men që, edhe këtu do të me falendru Zotin se, valoj me nasë përmu me këta, është e ramë. Mos me mujtë me kry nevoje fiziologjike, është e ramë. Ata që kanë nevojë një gjitë katedra, ata e dinë çka është. Ata që kanë nevojë që këmë pa rast gjallë në sytë e mi që është me operu.
Për shkak që nuk ka mujt me dalë jashtë. Ata e din çka është, por na harrojnë. Nuk jem falendërues. Ebu Bekri sa ka hinë në banjë edhe ka dalë jashtë, e ka prek barkën, ka thonë, çfarë dhuntie e madhe është. Që hi me dalin, pa këtë fa problemi. E që shumica e njerëzve nuk ja din shqyrin Zotit. Çfarë dhuntie e madhe është, por shumica e njerëzve nuk ja din shqyrin Zotit. Çështja që është janë ushqimin, as është një me, kemi pas kush është sprovu me Covidin, me humbje të shiimit edhe të nuhaturit. 2 javë ditë, dikuj 10 ditë, s'ke ditë qa ke hanë. S'ke ditë qa ke hanë, s'ke pas shiim, s'ke një kur farere. E si ka e harun të është, e ta që e shia në ushqimin, që të knaqë, këto kushti ka hanë. A jenë falendërues. Po thëtë pejgamberi a.s. 2 dhunti 1 metër, pasonit më vaja. Njerëzit nuk ja din shqyqyri, nuk ja din vlerë. Ajo është, thëtë pejgamberi a.s. shëndeti edhe koha e zi. Shëndeti, shneta, kur e ka shnetër, nuk ja din. Kur e hu që atërë kuptën që ka posedu, sa ka një pasur, edhe kohën e zi. Kur të nëzirët që atërë shetë, sa kohë ka kalu në gjallë cilat jenë kanë të kurtë. E Allah u thëtë në surën Luqman, Alam taraw anna Allah sakhkhara lakum ma fi as-samawati wa ma fi al-ard wa asbagha alaykum ni'amahu zahiratan wa batinatan. A nuk përshini që Zoti që ka në qiell dhe në tokë, që ka në qiell dhe në tokë, e ka nështru për juve, o insan, për ty edhe për mua, e ka nështru për juve, edhe ju ka dhënë vullneti dukshme dhe të padukshme. Po inshallah Allah që inshallah prapë me përsërisë në bërë për ati e cilë, jemi falendërues për ato që Zoti na i ka dhënë, e që dikush e ka ëndër me pas shëndetin tonë dhe temin, por na pak falendërues. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور